I ftuar në studio deputeti i Partisë Demokratike Zoti Kastrioti Islami, mirëseerdhet Zoti Islami. Faleminderit për ftesën. Sapo ndoqëm dy intervista, ndoqëm Zotin Frankenstein dhe Zotin Kuka, në fakt projekt rezoluta është miratuar. Është lajmi mirë që euroskeptikët, po në Komisionin e Jashtëm Parlamentit Evropian, euroskeptikët natyrisht që ishte lajmi i pritshëm që nuk do miratoheshin apo është një këmban alarmi ajo që ata thanë. Në parlamentin Evropian, natyrisht edhe në Komisionin e Jashtëm, shumica që janë Partitë Popullore Europiane dhe Socialdemokratët përbën shumicën, pra që janë pro-europian, kështu që mesazhi politik i është dhënë vendeve të Ballkanit për në integrim në BE, kështu që është normale që të mos kenë kaluar të gjitha ato amendemente që bëhet fjalë për frenimin e këtij procesi. Dhe të dy, Frankenstein dhe Kukan, natyrisht janë, si thua, pozitiv në synimin për ta bërë Shqipërinë pjesë të këtij procesi, pra që mbas marrjes së statusit kalohet në hapin e negociatave, gjë që është normale për këta të dy. Natyrisht aty ka deputet pasaj që ngrenë çështje nga më të ndryshme, probleme që ka Shqipëria për të realizuar dhe për të përmbushur ato kushte që tashmë dihen, janë pesë shtyllat kryesore. Pesë shtyllat kryesore, por ne sa herë që jepen raporte projekt rezoluta dëgjojmë të gjitha: krimi, korrupsioni. Është Europa që këndon të njëjtën këngë për ne, apo jemi ne që po bëjmë sikur po ecim dhe s'po ecim kurkund? Tani është e vërtetë që pesë shtyllat kryesore lidhen konkretisht me demokracinë, me funksionimin e institucioneve, me shtetin ligjor, me administratën publike, me luftën kundër krimit, korrupsionit dhe trafikeve, dhe e fundit fare me ngritjen e një sistemi të drejtësisë, të pambarur dhe të pa ndikuar nga politika. Pra këto janë gjërat kryesore që lindën me kriteret e Kopenhagenit, dhe është normale që deri sa të bësh antar, madje edhe mbasi bësh antar, siç është rasti i Rumanisë dhe Bullgarisë, të vazhdosh të dëgjosh të njëjtat, si thua, vlerësime për sa i përket këtyre parametrave. Pra nuk është ndonjë gjë e re për asnjë nga vendet e BE-s. Churchill ka thënë shumë bukur, demokracia është sistemi më i vështirë krahasim me të gjithë tjerët. Kështu që është normal që, domthonë, nga gjithë kohës duhet perfeksionuar dhe nuk ka, si thua, një rrugë që, si thua, e përfundon këtë gjë. Nga gjithë kohës duhet perfeksionuar. Kështu që kjo nuk është ndonjë çudi, por në Shqipëri ka ndodhur një fenomen, do të thoja unë për herë të parë në këto 25 vjet, unë e kam shpjeguar edhe radhë tjera, që nuk bëhet fjalë thjesht për korrupsion, nuk bëhet fjalë për implikim të krimit të organizuar, bëhet fjalë për kriminalizim të politikës, konkretisht të kuvendit, dhe në mënyrë më konkrete, pavarësisht se nuk i pëlqen të thotë, është e kësaj majorance, sepse nëse do ishte e kriminalizuar opozita me 2-3, kjo nuk do kishte ndonjë efekt shumë të madh, sigurisht nuk do ishte mirë për parlamentin, por bëhet fjalë për kriminalizim të majorancës. Dhe këtë gjë e ka pranuar dhe majoranca me ndërhyrjen e dy këtyre ndërmjetësve që janë Frankenstein dhe Kukan. Dhe është marrëveshja 24 dhjetorit, pavarësisht se thonë 24 dhjetorit se duan ta përdorin fjalën dekriminalizim, po dekriminalizim do thotë kriminalizim i parlamentit. Do ndalem pak këtu. Knut Frankenstein ka thënë dje, nuk jam as dhënës i qeverisë dhe as mjet i opozitës. Ka deklaruar që kanë pasur telefonata pafund nga politikanët të dy krave. Latu kuptohet që janë politikanë që flasin për njëri tjetrin dhe nuk flasin me 20 vetëm. Dhe çështja e dekriminalizimit në intervistën që ka dhënë në mënyrë ekskluzive për ABC News-in, thotë nuk duket si një argument për të shëndoshur, por duket si një argument për të goditur kundërshtarin. Është pamaturie politikës tonë, apo loja politike e brëndshme është më e rëndësishme qoftë edhe sa ato negociatat e Brukselit? Natyrisht, personazhe si Frankenstein dhe Kukan, do më thënë, habiten shumë që nuk ka një realizm për të shkuar dhe për të folur konkretisht për këtë çështje. Naturisht, ata mbasi kanë arritur në konkluzionin që duhet bërë dekriminalizimi, para se të arrinë në këtë konkluzion, kanë arritur në konkluzionin që ka element me rekorde kriminale në parlamentin e Shqipërisë dhe konkretisht në atë të majorancës. Dhe kanë besuar që në momentin që është bërë marrëveshja e 24 dhjetorit, në mënyrë të veçantë majoranca, por dhe opozita do të punojnë së bashku për ta adresuar këtë lloj çështje. Por çfarë po ndodh në Shqipëri? Në momentin që është miratuar, kryeministri Rama, kryetari i majorancës, nuk e ka pranuar këtë gjë. Pra, mundohet të shmanget dekriminalizimit, mundohet
ta evitoj dekriminalizimin, mundohet të bëj pisë në anën tjetër për thënë që jemi të gjithë njësoj e kështu me radhë. Për shumë, po të shikoni me vëmendje, domethënë krahasojnë individet me rekorde kriminale në vendet ndryshme të BE-s, me kryetarin e Partisë Demokratike etj. Pra mundohen ta shmangin. E dyta, nuk kanë planuar që ky dekriminalizim të bëhet për parlamentin aktual, në mënyrë që parlamenti aktual të funksionojë si thua si një parlament në gjithë vendet e tjera të Bashkimit Evropian dhe të ketë mundësi të bëjë reforma integruese. Imagjinoni të kesh 85 veta. Gjithë përgjegjësia është e majorancës. Po sigurisht se majoranca realisht sigur dy veta të ketë me rekorde kriminale, nuk e ka më 85-ën. Pra nuk e ka legitimitetin për të bërë reformën drejtësie ose reforma integruese. Imagjino, për shembull, edhe sikur të kishte tre veta, edhe tani sigurt po ta kishte opozita, majoranca i ka të gjithë elementët për ta dekriminalizuar brenda minutit. I merte, i qonte dosjen aty ku duhet çuar, e jepi mbështetjen dhe kështu me radhë. Kurse opozita nuk e ka këtë mundësi, kërkon pra e para të pranohet nga majoranca dhe ishte pati madh që u bë marrëveshje 24 dhjetorit dhe pastaj duhet që të futet në një proces të pastrimit me po të shikoni dhe komisioni për dekriminalizimin po vonohet qëllimisht. E dyta, opozita kërkoi dakord për çështjen e dekriminalizimit të këtij parlamenti aktual ka probleme sepse lidhen me legitimitetin e kësaj majorance, sepse normalisht duhet deputetët e pastër të majorancës me deputetët e opozitës duhet të bëjnë reformat integruese, reformën drejtësi, sepse vetëm kështu mundet të bëheshin reforma me të vërtetë të besueshme për publikun dhe për partnerët. Nuk e pranojnë këtë gjë, sepse kanë hallë se mos i delegitimohet majoranca, atëherë të paktën të bëjë përzgjedhje të arshme. Dhe përzgjedhje të arshme nuk po pranojnë. Dhe po shikojnë me vëmendje, domthonë debati është hapur dhe për, si thua, për zgjedhje të arshme. Dhe ka shumë mundësi që të luhet kjo lojë që krahas kriminalizimit të parlamentit shqiptar dhe të administratës publike, të vazhdojë dhe kriminalizimi i pushtetit vendor dhe ky problem të marrë një dimension shumë më të madh se sa çka aktualisht dhe pastaj të bëhet pjesë prapë e diskutimeve në Parlamentin Evropian, dekriminalizimi dhe i pushtetit vendor. Do të flasim pak për deklaratën e kryeministrit Edi Rama, një deklaratë e cila është përmendur edhe gjatë diskutimeve të djeshme. Zoti Kukan është shprehur nervoz rreth deklaratës, zonja Tanja Fajon dhe dy eurodeputet të tjerë kanë kërkuar me forcë që deklarata të tilla të mos jenë, madje i kanë kërkuar zotit Fleckenstein që t'i sugjerojë zotit Rama të jetë më i kujdesshëm me deklaratat. Në fakt, duke e parë nën petkun e një njeriu politik si kryeministri i vendit, tingëllon ndoshta një deklaratë shumë e paragjykuar kryesisht nga eurodeputet dhe politika e Bashkimit Evropian. Por duke e parë me syrin e njerëzve që e shohin nga pikpamja pragmatike këtë bashkim, thonë që Rama vërtet është një kryeministër që ndoshta si kryeministër nuk duhet ta thoshte, por si një qytetar i Shqipërisë shprehu atë që mendojnë një pjesë e madhe e dy shtetasve që i ndanë një kufi në Kosovë dhe në Shqipëri. Tani në opinionin tuaj. Në radh parë, zoti Rama edhe çdo lider tjetër në Shqipëri, duke qenë kryetar i një partie të rëndësishme, në përgjithësi flet mbi bazë dokumentash programor. Dhe në këto 25 vjet, asnjë nga partitë kryesore, Partia Socialiste, Partia Demokratike, LSI e kështu me radh, nuk e ka në programin e saj çështjen e bashkimit. Unë bashkim quaj kur të dy shtetet do të kishin një kryeministër, do të kishin një kuvend, do të kishin një qeveri, do të kishin një gjykatë e kështu me radhë. Pra ky quhet bashkim. Nëse do të flasim me gjuhë, nëse do bëjmë lojë fjalësh, unë me bashkim kuptoj këtë, ti kupton këtë, pastaj nuk kemi për çfarë flasim. Nëse flasim për bashkim, nëse flasim për integrim, nëse flasim për bashkëpunim intensiv, të thellë, shumë dimensional është gjë tjetër. Pra nëse flasim për bashkim, bëhet fjalë që Shqipëria të ketë një kryeministër, një parlament, një president, një gjykatë e kështu me radhë. Nëse flasim për rastin e bashkimit, ti ende nuk e ke të shkruar në asnjë dokument. Pra të paktën ti nuk je i sinqert me programin dhe me atë që ke shkruar vetë. E dyta, shtrohet problemi që supozojmë në një moment caktuar ti kërkon të realizosh pikërisht këtë që mendojnë njerëzit e thjeshtë. Se normalisht politika duhet ndjeki i vullnetin e njerëzve të thjeshtë. Atëherë ti duhet kishe një dokument që duhet ta kishe realizuar, ta ketë diskutuar brenda partisë tënde, por dhe me partnerët ndërkombëtar. Në qoftë se ka një sukses në këto 100 vjet të shqiptarëve, të Shqipërisë, të Kosovës, por edhe të trojeve tjera, është se ka rezonuar në mënyrë maksimale me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe nga kjo ka ndodhur pambarësia e Kosovës, ka ndodhur, si thua, një pozicion shumë i favorshëm, ndoshta jo përfundimtar i shqiptarëve të Maqedonisë, dhe Shqipëria është bërë antare NATO-s dhe kandidate në BE.
por në saj të një rezonimi me faktorin ndërkombëtar. E kundërta ka ndodhur me rastin e serbëve, të cilët që nga Miloševiçi e tutje janë futur në konflikt me faktorin ndërkombëtar, pavarësisht se mund duket sikur kanë përfituar, por praktikisht është shpërbër Jugosllavia dhe serbët janë rrudhur në Serbinë e tyre dhe jo më shumë se kaq. E treta është, supozojmë se do të bësh bashkimin kombëtar, do të thotë që do prishësh kufirin. Pra nuk do ketë më kufi midis Shqipërisë. Një bashkim tradicional, ka thënë fjalë për fjalë, se nuk ka folur për një projekt. Fola për bashkim. Bashkim do thotë një qeveri edhe njëri tjetër përsërisë, një president, një kuvend. Qofse do bëjmë lloj llafes, pra nuk kuptohet me këtë gjë, unë jam dakord pastaj me çdo lloj termi. Pra nëse do themi integrim maksimal, asnjë s'do thotë asgjë. Kur Shqipëria dhe BE-ja të futen në BE ose të mos futen, le të bëhen integrim dhe bashkëpunim maksimal, asnjë nuk të thot asgjë. Absolutisht dhe nuk ndryshon. Por nëse do të bësh një shtet të vetëm me një kryeministër përsërisë, me një parlament, me një gjykatë, me një president e kështu me radhë, në këtë moment bëhet fjalë që s'do ketë më kufi midis dy vendeve. Në këtë moment pyetja është, do ta bisedosh me Shtetet e Bashkuara të Amerikës këtë gjë? Apo do e bësh kundër tyre? Do e bësh bisedosh me NATO, apo do e bësh kundër tyre? Do e bësh bisedosh me BE-n, apo jetë kundër? Të gjithë këto faktorë, sa po ti ke thënë një fjali, janë shprehur kundër, apo jo? Nuk e mendon që është depresion politik pak? Jo, të vim dhe të ajo për çfarë qëllimi mund ta ketë bërë. Po e para njërë që se do të arrish një gjë që e dashka gjithë shqiptarët dhe gjithë... Po ndoshta nuk e thot për të arritur, e thot për të bërë presion bashkimit evropian. Serbët rrisin presion andej, thot ne rrisim te. Të vim pra, në që se kjo është një blof për të bërë presion, pra nuk ka qëllim për të arritur, po do të bësh për presion është gjë tjetër. Le ta bisedojmë dhe këtë çështje. Po themi sikur do të arrish këtë qëllim. Që të arrish këtë qëllim do ta kesh një dokument të detajuar me programe, me agendë, me kalendare veprimesh, të biseduar me partnerët ndërkombëtar të cilët do të të ndihmojnë e kështu me radhë. Dhe për më tepër duhet llogaritësh edhe një gjë. Mos vallë dhe momenti është shumë i rëndësishëm se mund të jetë kontraproduktiv. Çfarë do të thonë të jetë kontraproduktiv? Në momentin që ti thua këtë gjë tani, Kosova akoma nuk e ka marrë mbështetjen nga 28 vendet e BE-s, janë 5 vende që thonë, "Ore, po t'ia japim ty këta pas kanë mendje të heqe." Pra, së shantare me drejtat plota e OKB-s, pra. Të gjithë vendet hezitojnë akoma më shumë se thonë këto pas kanë mendje të keqe, këta dashkan ta bëkan dhe vetë dhe me forcë dhe kundër nesh të gjithë. Pra në këtë moment mundet të dëmtoj. Pra duhet të gjithë këto faktor, sado qëllim të mirë të kesh në vetvete, të gjithë këto faktor duhen marrë dhe duhen analizuar. Dhe politikat afatgjata, strategjike, se bëjmë pyetjen po Gjermania. Gjermania kishte 50 vjet që ndërtonte, kishte partnerët e vet, mendonte momentin e kështu me radh. Pra, edhe Shqipëria, nëse i ka këto të gjitha, duhet edhe momenti shumë i rëndësishëm për ta menduar dhe për ta realizuar këtë gjë. Dhe gjërat e mëdha, dhe gjërat strategjike nuk i lindin në kokë një udhëheqësi në një moment caktuar. Por punohen nga qendra shumë të rëndësishme. Dhe qendrat e para janë partitë politike, pastaj është një unifikim shumë i madh i partive politike, pastaj mund të jetë akademia që mund ta përpunojë, pastaj mund ta përpunosh politikisht, pastaj janë çarqet i negocimit që do bësh me faktorët, me aleatët e tu strategjik. Ti thua Amerikën e kanë partnerë strategjike dhe nuk e tregon dhe partnerë strategjike dëgjon nga televizori? Si ka mundësi që një gjë kaq të rëndësishme partneri jot më i rëndësishëm strategjik ta dëgjojë nga televizori? Tani vim tek blofi që mund të bëhet. Ti bëjmë presion Evropës për çfarë? Që ta ndarsoj sa më shpejt. Që të heqë regjimin e vizave Kosovës. Prit, do vim vetë ajo. Pra, e ke fjalën për Kosovën apo për Shqipërinë? Jo, një variant është që nesh duke shkuar te Kosova. Një variant është që ta bësh që ta ndarsoj sa më shpejt Shqipërinë BE, apo jo? Edhe kjo, por edhe kjo tjetra. Po, edhe kjo tjetra. Atëherë le të marrim me radhë. Do të që ti të futesh sa më shpejt BE. Po, kam vetëm 2 minuta kohë. Mbarova, edhe unë për 30 sekonda do të them. Nëse don BE, duhet të dekriminalizosh parlamentin. Me një parlament ku ke këto që kemi parë gjatë tyre ditëve, ti je i sigurt, nuk i bën dot presion, se do të thonë ti je kryeministri i parlamentit kriminalizuar. E dyta, nëse do të thotë për Kosovën, ti ke një mënyrë për ta ndihmuar Kosovën. Shko me eksperiencën tënde i trego se si realizohen të gjitha kushtet dhe i thuaj qeverisë Kosovës pa bërë shumë zhurmë, bëj 1 2 3 4 5, sepse po si bëre gjitha këto, nuk ta japin dot, sepse mundet që Kosova të bëhet një vend ku të vinë të futen kinezi, indianë e tjerë në Evropë. Pra ti duhet të plotësosh disa kritere. Dhe gjëja më e mirë që mund t'i bësh Kosovës si është t'i çosh eksperiencën që ti ke pasur vetë, se si ke marrë ti vizat dhe brenda 6 muajsh ti thua se duhen bërë 1 2 3 4 5 me gjithë ekspertët tu të ministrisë jashtme, të ministrive të tjera, ministrisë brendshme kështu me radhë, dhe kjo është ndihma më e madhe, jo ti bësh presion
Bruxelles, e thuash pranoje Kosovën pa plotësuar kushtet. Qartë. Unë ju falenderoj shumë, zoti Islami, për gjithë opinionin që ndat në studion tonë.